Gjithmonë tradhtar, Beatrix thumbon hapur Donaldin. Kapet postimi që u fshi shpejt. Historia Donald Trixa me Jazz nuk do të harohet shpejt edhe pse tash më thuaj se është konfirmuar bashkimi aktorit me Bore Zemanin. Romanca në Big Brother V vazhdon ende të komentohet akoma. Çdo lëvizje, shkrim apo post i tyre shihet me një sy tjetër dhe i tillë është ky fundi i publikuar nga Trixa. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Këngëtarja postoi në profilin e saj në rrjetet sociale Twitter një status ku shkruante për tradhtim, një kujtesë shoqërore për të gjithë. Një herë tradhtar, gjithmonë tradhtar, shkruan ajo krahas fotos dhe duket se është një thumb për Donaldin. Thank you.